Çmimet janë tepër të ngjalta. Kretë shohëm kimi saj, se i kimi. Nuk kemi qora ose kemi arë pi Marsi, pi planetës Marsi edhe ta që kryojnë njërzimi ne këta. Ne me këto çmime e kemi gjekë shpiritin e fukarajt, zemrën e fëmijës e kemi gjekë, nonat e kemi idhno. Ka ngellë purat pi dhemtës madhe familjare, pi këto bërloke, i rejnë unët, lipin në përru, rrugët mbushën çdo ditë. Çfarë të folim atë për më? A çfarë mendoni, a pritni në të ardhmë më mirë bëhet? Po shqyon nëse tensionohet situata në këtë mënyrë që ose atë perspektivë nuk ka. Jo se e thëm për të marrë not, po s'ka perspektivë. Kur ekonomia do kundi ndryshon, kriminaliteti qohet, atër është lufta për korupcion edhe për bukë. A çfarë mendoni atëre kur jeni te kjo tema për ikjen e të rive nga vendi? Si? Ikjen e të rive nga vendi. Të rit është dekadencë. Fjallën dekadencë e njohësh. Dhe më thonë, janë demoralizu. Edhe ajo vetë demoralizimi psikologjik i ative i shtëngon në zemër. Nuk janë rahat kur dalën rrugë, kur ulen ta pinë një kafe, çajnë derë të hallë e ashtu. Ajo dekadencë. Faleminderit shumë. S'ka gjë.